në Kosovë rajon dhe më gjerë. Falinderit shumë Djelza, pas një ditë të mbarë. Falinderoj shumë, e ne do të shihemi javën tjetër. Miru pafshim. Miru pafshim. Ndërkohë miq të dashur, unë tani do të kaloj edhe në studion tjetër për të zhvilluar rubrikën e përjashtme mjeku me ne. Ku sot kam kënaqësinë të flasim me nutricistën Dafina Dem. Format me diabet, që deri në vitin 1920 nuk është zhvilluar edhe insulina dhe ka pasur komplikime të shumta të personave me diabet, ku edhe dieta ka ndryshu, kam pasur rreth 5% karbohidrate për dallim që tash mundemi me kalu të dieta 55% karbohidrate. Atëherë edhe tek intoleranca është zhvillu prej Hipokratit, që 2500 vjet më parë, kur i ka pas ato simptomat e para që ndoshta ti përmendim edhe simptomat që është fryrje stomakut, kapslok tek një person, tek dikush tjetër është diareja, dhimbje e barkut, ngërshje, masnej, ndryshimet në lëkurë për rastet më tranda të intolerancës, e kështu me radhë pra që ka pasur edhe simptoma të shumta. Mirë shumë, a ka shfaqet me njëherë simptoma, me njëherë pas marrjes aty ushqimi ku veç? Atëherë për dallim prej alergjisë, që ndoshta kemi ndonjë familjar që veç e dim edhe nga praktika që kur konsumon një ushqim që është alergji ose preken ato insektet që është alergji, kemi pas reaksione të menjëhershme. Dallimi tek intoleranca është që nëse i konsumon ato në sasi më të vogla, nuk mundet me paraqit intolerancën. Për shembull, nëse konsumojmë bukën, po është intolerant në gluten, po e marr shembull, nëse ka marrë një sasi të vogël, ai nuk ka me paraqit shumë probleme, qysh i paraqet nëse konsumon bukën në sasi më të mëdha që është me përmbajtje të glutenit. Pra krejt varet edhe sasin sa e konsumojmë, sa e marrim atë ushqim, edhe mandej nuk është që me njëherë kanë më paraqit ato simptomat. Ka intoleranca që paraqiten edhe pas simptoma, për shembull tek frutat ose tek bishtajoret, ka persona që në testin që e bëjmë në Avicena, i kemi edhe bishtajoret që i testojmë drithrat e krejt, ka persona që pyesin po nuk e kam vrejt asnjëherë, kam vrejt ndoshta simptomat tek produktet e qumshtit, tek drithrat e këto, po nuk kam vrejt te bishtajoret që kanë paraqit problem të on. Pra ka intoleranca që janë edhe pas simptome, ka intoleranca që kanë ato simptomat që i kemi në reaksion mesatar që ndoshta i konsumon, mundet mi konsumo, por jo çdo ditë me tepru me ato ushqime, edhe ato të tepërta që është te gluteni dhe te laktoza, që zakonisht te laktoza shkakton më shumë diare, ndërsa te gluteni kanë kryesisht dhimbje koke apo edhe ndryshime të lëkurë. Po këta që nuk kanë simptoma, që shme di që janë intolerant, e kemi testin, kështu që mundeni me bo. Testin që është me 304 parametra ushqimore, shumë e lehtë me identifiku, ndërsa çdo lloj të mishit, ushqimeve që çfarë është një test, ç'është bëhet testi? Zakonisht testin e bëjnë laborantat, po tek ne është pjesa anamnezës, e cila merret nga nutricionistët. Dallimin mes testeve tjera mund të themi që testi tek ne fillon së pari me anamnezën, ku merren informata ta ka smundje, pesha, matja e kysit dorës, e krejt këto anamneza që duhen mandej për test, se në test nëse ka ai person për shkak probleme me Hashimoto ose hipotiroz diçka, atëherë edhe në test komë na dal brokolli ose luli lakra, këto që pengojnë gjendën tiroide me marjodin, i dalin edhe në test që nuk duhet mi konsumu ato ushqime. Pra kryesisht kalojmë te e bën laboranti, bëhet me gjak, bëhet me fije të flokut, varësisht krejt pjesëve që përdoren, e mandej bëhet anamneza dhe kalojmë te konsulta pas rezultatit. Nëse kemi intolerancë ndaj një ushqimi dhe konsumojmë dhe i shohim simptoma ndërkohë që nuk janë shumë të mëdha, po nëse vazhdojmë tutje dhe konsumojmë atë ushqim, është e rrezikshme. Tek ne çka po është problemi kryesor është që po kanë caps lock ose diare, ndoshta po i shtyn më ardhë deri te testi, po krejt e dim që nëse kemi caps lock, prapo e dim që nuk po mirë edhe diare, nuk po mirë në lëndët ushqyse që po i konsumojnë, po depozitohen zorë ose po kalojnë direkt me anë të jashtëshitjes, edhe atë ushqim fshall qumshtin po e marrin për kalcium, po e marr shembull më shumë. Atë natyrës ai nuk po përthithet kalciumi me kalu në qarkullim të gjakut, po përdor për rolet e tij, po kalon direkt në jashtëshitje. Pra duhet me largu atë ushqim që mos me pas këto probleme caps lock diare, e mandej me kalu edhe të pjesa kryesore që ndoshta i kemi pacientët që kanë probleme me peshë, qoftë ata që shtojnë peshë, qoftë ata që dëshirojnë me humb peshë, ndërlidha ndoshta themi e mbi peshës me intolerancën ushqimore është për shkak se deri tash nuk janë të njohura saktësisht simptomat që shkaktojnë intolerancë ushqimore, po dihet që është një inflamacion kronik ose një inflamacion
i zorve ku mandej si antiinflamator që, e kemi në organizëm është kortizoli, ku në rast që lirohet kortizoli ka me ndikua dhe në procese tjera që e rrit përveç antiinflamator që është pra që e lufton antiinflamacionin në zor, ka me rrit edhe nivelin e izulinës në gjak. Ku rritet niveli insulinës në gjak, na rritet edhe niveli i na disbalancohet niveli i glukozës në gjak. Mandej një person që ka me pas insulinën më shumë të prodhume në organizëm, atëraj ka me dasht më shumë me ushqy, ka me dasht më shumë ushqim edhe natë ku kuraj ka me dasht më shumë ushqim, nuk ka me mujt ndoshta insulina me fut glukozën në qelizë dhe me kalu krejt ato etapat që më u përdor ajo glukozë si energji ose më rujt në muskuj edhe më lëqit qysh ruhet glukoza, apo ka me shku një pjesë sësaj më rujt edhe në këtë si simptoma në nevojës për me hunger sa më shumë ushqim e kemi të gjithë, kështu që krejtësh do të më bëhet edhe analiza insulinës me pas saksisht. Ku jemi? Pjesën e kanë edhe doktorat, po saksisht do të më pa edhe insulinën edhe glukozën. E kemi, ma bëjnë me diregjia se e kemi një shikues që donë të inkuadrohet. Mirë mëngjesi. Me kë po bisedojmë, urnoni? Jam interesume me ditë doktoresha, Tatina, nutriciste. Porno. Jam me gjondër tiroide, po është problemi se unë kam jashtëqitjen, kam bashkëqitje gjithmonë. Dhe qka të hapë prej ushqimeve, kam atë problem. Dhe më thonë, gjithmonë kam jashtëqitjen. A ki ndonjë pyetje? Shtesë? Do shta me ditë që a është në pyetje ushqime, apo qka... A ki ndo një pytje? Falim derit shumë, tash do ta marrë përgjigjën edhe shikës. Kalo shumë mirë. Gjithashtu edhe jo. Zakonisht tek personat me problemet me gjendrën tiroide, kemi pak problemin e tretjes të personat me gjendrën tiroide me Hashimoto, hipotiroze dhe të personat me diabet. Zakonisht në këto raste një shpëtim të themi për ata është intoleranca ushqimore që ata me ditë saksisht cilat ushqime po treten, cilat jo. Edhe njëjtën kohë dhe gjendra tiroide domethënë kanë tretjen më ngadalshme, tretjen më dobët dhe shtojnë peshë ose kanë edhe problemin tek dikush po thamë me diare, atëherë është ajo intoleranca që i tregon specifikisht se cilat ushqime duhet me eliminu që te ai po paraqet problem për shembull në rastet më të shumta që shkakton diare është kafja, ndoshta problemi kryesor është vetë kafja ose problemi kryesor mund të jetë edhe te gluteni. Kështu që kësaj zonjës fakti kisha rekomandu më shumë testin e intolerancës, me pas saksisht nëse jo kreti intolerancën në kreti ushqimet, atër s'pako intolerancën në gluten dhe laktozë, me pa qysh është tretja atyra, apo tretet laktoza, ndoshta po merë produkte dhe qumë qitë më shumë që nuk ka enzimin laktozë që vese i zbërthen këto ushqime. A ndo tek një person të ketë intolerancë ushqimore në disa lojet të ushqimeve? Po, ndoshta është problem se... Shumicën e rasteve ka, që raste i kam, ankohen, po. Dje ish ma larkë tek një pacient, tha, të lutëm, tha, krejt le dalë intolerancë, tek ne tash që deston shumë produkte edhe prej 340 parametra, o me dalë edhe spaku 40 parametra intolerantë, për ta është shumë. Edhe tha, të lutëm, veç mishën edhe birën mos ma elimino prej ushqimeve, tjera të jetë jenë krejt në regullë. Do me thanë, e kanë atë problemin që kur e dalë testet, normalisht që e keme në gjyra, dhe kur e shohen përshtypjen e parë që e kanë, fokusohen të atomet kuqe, cilat i kanë të ndalume. Edhe cilat është mas shumë të ndalume, jënë produktet e qumështet që është problemi të laktoza, problemi enzimit laktoza që nuk i zbërthan laktoza me kalume andej maljet në qarkullim gjakut, kështu që ka shumë raste që e kanë atë fokusin fillim, tek ushqimet me të kuqe, edhe ushqimet favorite, mandej që këtu raste, për shkak që e përmendëm edhe alergjinë edhe intolerancën është pak ma e lehtë, në alergjinë nuk mundemi me bu ato lëshimet që është mundemi me bu në intolerancë, që pra në rastin e djeshëm që e pata me mishën e vichet, kemi edhe nëse deli intolerant, nuk do me thanë që është ajo pjesa 3 mujore që duhet me eliminu ato ushqim. Po nuk do me thanë që ka me paraqit problem nëse e konsumon edhe një herë në mujt ato ushqim ose një herë në dy javë, po jo me të pru ose me shtu sasim shumë të ma dhe të saj. Po sasim atë vogla edhe jo me kriju atë shprehin që jo gjithdo dit, po ju edhe 3 muj për ndaloj komplet. Mirë shumë, e kema një shikues tjetër, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Por, në një zotri. Nuk po të dëgjoni, ju lutem, nëse ki mundësi veç edhe njerë pytjen, se nuk po të dëgjoni në studio. Po, pa tjetër. E kam i për... Po, ushqim. Po, hanë ushqim, okej. Kam probleme frymarrje.
Zakonisht kur po shtrina. Dhe preferuat mushtri si tani ushqim. Po, ama tani me frymore, po kam probleme. Tesa me po që t'pyte për mirën, respekt. Gjithashtu dhe mirën, falimderit. Atëher, në këtu rast është ma mirë më konsultu me një doktor, një pulmolog, një mjek familjar, ndoshta që u zonë të cili doktor duhet. Po kemi dhe raste që kanë këtë fryën e stomakut, kjo vjen do më thamë prej fryët stomakut, ose edhe kanë probleme helikobakterien, cila indikon edhe shumë në pjesën e frymarrjes, që ndoshta në këtë rast për marë shambull ka konsumu. Kryesisht ka ndohë kjo që ka probleme frymarrje, është kryesisht të drithrat, ose të buka e barë që nështë ta kemi krytu adhurushme, ashtu. Mire përmendet ti që nuk bën me njëherë e mushtri, po duhet me pa edhe të kjo mësë është problemi ndoshta të ushqimet, ku ndoshta ka provu edhe kjo me mbajt në dijet ose ushqimet të shëndetshme, po njëtën ku e ka marrë ato ushqimet që kanë qenë intolerante dhe nuk ka pas sukses. Kështu që edhe të kjo normalisht që duhet preferuat testi intolerancës ushqimore, që për fillimisht duhet me pas një konsult me mjekun familjare, mandej të mjeku tjerë, që me vazhdu si zinxhire dhe besoj që fundit ka me qenë edhe intoleranca ushqimore pa tjetër, që mi largu këto, se normalisht kanë edhe probleme frymarrje, po këto probleme frymarrje janë pak më të rralla. Që mundet më shkaktu, thash, prej helikobakteriet, prej mostretjes të mirë këto rase, ose prej një ushqimi specifik që e ka konsumu. Mirë, shumë faleminderit, e kemi një shikues tjetër, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Por, në një zonjë. Përshëndetje nga Kumanova. Faleminderit për juve, o Kumanova. Sa mirë. Unë jam Valeri, jetoj këtu 44 vite. Jam dëgjuese, shikuese juja e rregullt. Shumë mirë po na vjen, sidomos nga Kumanova që kemi shikues. Kam probleme kështu me barkun. Unë ushqena mundona në atë temë, më ushqyshën dhe atë që kësi bruma në bramën, sidomos, nuk ka kur. Asë në bërësira, mas orë 4 ose 6 ma ditë, asë në bërëzime, asë të pështi, asë bruma, asë mishna dishka, ama kam probleme. Edhe kam probleme gjandra tiroide, është nuk po di ku më rujt, me pesha jeni mirë? Jo, la pak, jom bi pesh, se jom 57 vjeqare, 87 kg kam. Okej, ndo një pytje? Ma konkretisht po ndë një ankes. Ti me të përdu me ditë cilat ushqime ma ti për me përdur. Aha, kur kam probleme me gjandër tiroide. Po, ma për me gjandrat. Në mbrëmje kur qështë nësë jam urit, përshë jam në jam në hatë buk, e për një përshesh me pas. Me buk të bardha? Vëllar buk të bardha, po. Të knojshme. Po, zëvënsoj e që të buk, bile me bukën integrale. Nuk shkon kosi, doktorish. Shkon, shushjo. Shako pak, falimderit shumë do t'i marrë dhe t'i këshila nga doktorisha do t'i marrë shumë. Falimderit, falimderit, respekt për emisione që i kini shkëllqysh me krejt. Këtë usovën, krejt. Falimderit shumë, kratësi. Shvjetim njegët një ju. Falimderit shumë, më në përna vjen mirë. Atëherë, në rastet që shë përmendit e gjendra tiroide, ushqimet që duhet me indalu janë brokoli, lulli lakër, lakër Bruxelli, kryesisht të familja e lakrave, fasullet soje. Pse ndoshta duhet me eliminu, ku zakonisht tem që jo me eliminu plëtsesht, po me marrë në moderem, jo tash asmi ndërprej komplet, po me i konsumun me raste, është përshkak se këta persona kanë munges të jodit, edhe në momentin që po e marrin brokollin, atëherë po e pengoj gjandrën tiroide me marrë jodin. Kështu që në këto raste është mirë mu marrë në moderim, po besoj që ka dhe terapinë mbështetëse që vetë se merë, po nuk është që ka me pas efektin si terapia qysh e ka terapia ose me vazhduvis me ushqimet shëndeshme, me mundal me terapi, duhet pa tjetër terapin, duhet me marrë në moderim këto ushqime dhe pasullin e sojes, që ka duhet me shtu ma shumë normalisht që janë ushqimet e detit, peshkom, përshka këto omega 3 dhe vitaminës D, që vetëse vitaminën D dhe kanë në munges, përshka këtë përtithjes ma të dopt që thash prej zorve edhe ushqimet, po edhe pjesa e vitaminave. Ndërsa saj përket pjesës të bukës, preferohet shumë a shumë buka integrale dhe ushqimet që janë të pasra me fibra. Pra pëndër lidhëm, përshka këtë tretjes dopë, duhet me shtu ushqimet që janë të pasra me fibra, orizin, orizin integral, pastat, pasta integrale. Kretë këto mi marë ato që ka në përmbajtje matë lartë të fibrave. Nëse ka probleme me peshë dhe është të pas ko që nuk pëhum peshë, tek një normalisht vazhdojmë tek një pytësor ku për një plan të ushqimor për shumë personalizuar, kalujmë pytësorin ku në atë raste duhet i pysim edhe për glukozën edhe insulinën që në jabë një analizë që është rezistenca në insulinë, cila
kur thash kur tre kur kemi insulin më shumë, edhe këta kanë më pas problem më shumë me humpesh. Edhe në atë rase prap na duhet një terapi mbështetëse prej endokrinologut, mandej me kalu te pjesa e dietës. Domethënë duhet specifikisht më pa çka është problemi që një person po mban dietë, krejt këto po po i mban, edhe prap nuk po humpesh, edhe pse pa bukën e barë nuk po më garanto diçka se sigurisht është pak problem. Sigurisht, sigurisht. Kur duhet të shqetësohemi, doktorish? Në rast të intolerancave. Në rast të intolerancave është më shumë shqetësuese tek foshnjat, ku zakonisht po kanë probleme me laktozën, pra intolerancën në laktozë, ku në këto raste nëse kanë intolerancë në laktozë, duhet me kalu te formula e qumshtit pa laktozë, për shkak që është një foshnje, kemi të bëjmë me një foshnje e cila po e merr vetëm qumshtin, edhe në rast se po ka problem me jashtëshitje dhe po ka problem me vjellje, ajo po i humb krejt lëndët ushqyese, edhe nuk ka ku me i marrë si në atë rriturit që ndoshta i marrim nëse e largojmë pjesën e ushqimeve me laktozë, atëherë kalojmë te disa ushqime që janë pa laktozë ose qumshti prej produkteve bimore, po tek foshnja do të me pas shumë kujdes që nëse ka normalisht ma shumë vjellje, jashtëshitje dhe me krejt analizat është në regull, atër do të me pa dhe intolerancë në laktozë, nësë është intolerantë në laktozë, edhe ajo po hum, do me thonë ato, po hum peshën për shkak që nuk po i merë lëndët ushqyese si duhet. Si duhet. Edhe të pjesa e glutenit, ku me thonë edhe të smundja celiake që kanë atë probleme me dhimbjet të barkut shumë ta ku nuk mundën të themi me duru që është dhimbje shumë e madhe, kështu që duhet me pas edhe ata kujdes që me largu plotësisht glutenin, dërsa në raset e tjera kur e përmendëm që janë më pak simptoma, atër ata mundën edhe mos me pas atë shqetësimin shumë të madhe ose me i shtu ato ushqime, po jo në sasi shumë të madhe. A ndodh nga intoleranca ushqimore të humbim peshë? Po, pasi që e përmenda që qysh është ai zinxhiri që kalon deri tek shtimi në peshë, në rast që i ka mund, që kanë intolerancën ushqimore, ma ndaj vazhdo me plani ushqimor të personalizum. Arsyeja pse nështë atë duhet në shku të plani ushqimor të personalizum, është se nëse për janë dalojmë produktet e qumshtit mishin, për dalë intolerant në shumë ushqime, a i nuk për i marrë lëndet e ushqyse, dhe nuk duhet me kalu ma ndaj në mënges të vitaminave, minerale, proteinave këto. E për atë arsye, ndoshta kur i largon ato, kur insulinën e kemi ma pak që prodhot, po prodhot në vlerat normale, a i person normalisht që ka me hum pesh pastaj. Edhe shtimi në pesh, pande është kundër ta përshkak që kam pas ma shumë diari përshkak një ushqimit intolerant, e kemi bu planin ushqimit edhe ka kalu ma ndaj me një rritje të peshës ose një shtim të peshës ma të madhe. Ok, njerëzit që balafaqohen me problemet e intolerancës ushqimore, a jetojnë gjithjetën me këtë problem, apo është... Zakonisht, testet vlejnë për 3 muaj, për shkak që inflamacionin që e përmenda më saktësisht, kalon prodhimi i këtyre enzimeve, ndoshta po rritet funksioni i tyre. Rastet më të shpeshta që ndoshta mundet me vazhdu, është intolerancat në laktozë dhe në gluten, që zakonisht nëse i kemi të këtë disa persona që ka dalë laktozë dhe është se zakonisht testi duhet të përsëritet çdo 3 muaj, edhe pas 3 muajve ka dalë prap të produktet e qumshtit, atër do të me kalu të një test specifik që është intoleranca në laktozë, me pa është problem për krejt jetën, ndërsa për këto tjera atër është vetëm për 3 muaj. Pa ta vetë e shohin ma ndej cilën e kanë mas shumë të problem kër e përsëritet çdo 3 muaj testi. E përmendët dietën e personalizuar në disa raste, a mundemi të flasim pak më shumë saj përket kësaj pjesës, nga kush përcaktohet dieta personalizuar? Fillimisht, unë fillaj me pytësorë. Se më falë, po i kom pojnë në shëqërinë rrëth shpesh e shpëndoj një dietë ashton me stërë, një dietë që ja ka caktuar mjeku, një personi të caktuar e përdorin. Atëherë, pa e përmenë dalimi, po filloj që unë e bëj një dietë ose një planu që mund të personalizuar, filloj me një pytësorë. Ai pytësorë, normalisht që i ka informatat personale të pacientit, është pesha, është gjatësia, është problemet shëndetsore, nësë është me gjandra tiroide, diabet, hipertension, sindromen Gilbert, rezistensën insulin, ka plët faktorë që ndikojnë ma ndajt na me përgadit një dietë. Për shambull, nëse unë e kombu një dietë që është për një person me gjandra tiroide, pa e ka shpërnda dietën të dikush tjetër, atër edhe atia ka ndalu brokollin edhe lulli lakrën, që unë e kom ndalu në dietë ose e kom lanë veç një herë një avë. Që aty është problemi që brokolli ka shumë fibra, ka proteina, edhe në tek një person që është me gjandra tiroide, na e kemi largu për shkak të gjandrave tiroide, po një person që është i shëndosh, atër pse me largu brokollin, ose pse lulli lakrën e Brukselit e këto. Ma ndej vinë analizat që i kërkojmë që në bas të pytjeve që ja bëjmë pacientit lodhje, djersitje e këto, ma ndej kalujem të gjandra tiroide, me bu analizat nëse veç nuk i ka problem. Do me thonë, krejt spesifikohet, sa herë në ditë konsumon ushqim, a ka ushqime alergji, a kjo intolerant,
ndoshta e koni, e kam edhe pyetjen që është ushqimi i preferuar, që ndoshta është pjesa që përshkruhet më shumë ti te pjesa e kulturit tim, jo brumrat, sidomos diasporën tash që e kemi edhe kur i kam ata për dietë, thonë kryesisht brumrat i kam të preferuar. Po, pyetja tjetër është deri kur kemë qëndruar që me ditë saksisht zakonisht dieta vonon deri në 1000 për shkak të llogaritjes së kalorive. Në bazë të ati pysorit, edhe dim që s'paku një javë kom i pas një pauzë prej dietës, kom e konsumu në diçka, qka i ka dosh ma shumë, ma ndemi kalu të pjesa ushqimeve që i tonë, mas një i konsumon ushqimet e detit, jo fatkecisht jo krejt i konsumojmë ushqimet e detit, edhe dieta ma ndemi personalizohet, nëse nuk i dëm fare ushqimet e detit, mundemi me shtu një konzervë tuna, por nëse edhe këto konzervën tuna nuk e dënë, atër duhet me shtu një diçka tjetër për mi përboj vitaminën D ose omega 3. Kështu që nuk është krejtësisht të personalizume, bëhet krejt me gram, problemi kryesor është që duhet me pas një peshore, ajo peshore jam andaj ka me umat gjitho ushqim që ata konsumojnë, po një sekret tjetër është që ndoshta një javë kam vazhdu me qatë peshore, po javën tjetër aj kam e ditë që një fetë e bukës është 30 gram bok, 10 gram badema, janë 10 badema, po kjo bëhet zakonisht për një aktivizu pa ka pjesa e kuzhinës, edhe ata me pas një aktivitet fizik ndoshta bilis 1000 ose 2000 hapa në ditë gjithës osemi, po mos një largu këtire problemeve. Mirë shumë, ta e tregova, Dafina Demolli, falim derit shumë, i ndajte më një